ditës, ku sot do të klasim për zhvillimet e fundit në klubin futbolistik Ferizaj. Me ne në studion e televizionit Liria është kryetari klubit Ekrem Mustafa. Kryetar, mirë më gjesë dhe mirë sërët në studion e televizionit Liria. Mirë më gjesë dhe mirë sërët. Kryetar, para fillimit të sinurit pranverorë, po thuaj se në të gjitha mediat shkruan të se klubi futbolistik Ferizaj është mobilizuar, klubi futbolistik Ferizaj do tjetë ndër ekipet e cilat ju që do të shpëtoj Romnis Galia dhe Barajë, por do të gjitët lartë në tabel, me gjitha të këto pritje nuk dollen dhe ditë më parë, apo para dy ditësh, keni marrë një vendim në bashkëpunim, themi, mes kryesisë e klubit dhe kryetrajnerit, i cili erdhi në fillim të këtij sinodi, Argjend Beçili, që të ndërprejni bashkëpunimin me të. Mund të në flitë një pak më tepër rreth situatës në momentalin e klubin futbolistik, Felisaj. Fillimisht unë nuk do të dhe theja që nuk ka posë suksese. Realisht pritin ndoshta kanë qenë pak matë mdose që kemi ndu mirë, po suksese ka posë. Ju e dini që jemi përbol në fillim kampionatet me ekipe që kanë qenë të pretendu për kampion të Superligës të Kosovës. Edhe tash ne jemi përbol dhe kemi marrë pikë edhe jashtë, si që dhe rjo në lejën e pore kemë posë me Prishtinën, e cilë ka qenë një kandidat prej pretendentve për kampion këtu të Kosovës. Edhe ne i kemë marrë pikë, kemë shku, kemë lujtë në Lapë, edhe aty kemë marrë pikë, kemë lujtë në Trepqën të Athenon, edhe aty kemë marrë pikë, kemë lujtë me Trepqën, këtë që është në fund tabeles, edhe aty kemë marrë pikë. Mi po në dhe të veqeja që i kemë pësu ndoshta edhe një depokull me Ferroniklin, që nuk ka qenë dash në dohë, mi po futbulli është kështu, ka një herë e dënë, ka një herë edhe nuk e dënë, edhe pritjet, edhe për kundër pritjet pëse kanë qenë ndoshta edhe matë mdo, po unë nuk me ndaj që nuk ka po sukses. Mi po fatkesesh në edhe stinore në kalumë në ka përcjedh një krizë dhe rezultatëve, edhe ajo është përcjedh tash realisht edhe për kësë stinore. Mirë po këtë ndrimin e trajnerit tash në kësë fundme, kjo nuk ka qenë pëse nuk ka punu trajneri ose nuk ka dhonë rezultate mirë, po tash suksese nuk keshke edhe ku me ditë so, për me ndru t'i shka, se gjithmonë në klube dhës me bo t'i shka, për me dhejzë. Edhe aty ka qenë na pas lojës që e patëm me Drenicën, jemë ullë me trajnerin, me kryesin, i kemë diskutu qka mujna me bodi shka, ka qenë propozim edhe i krye trajnerit që ndoshta dhe tishte fat nëse unë jam pengesa edhe e ka thënë unë jam i gatshëm me liru. Ka qenë një marveshje mes dy? Po, kjo unë fillimesh se harrova, unë e falenderoj krye trajnerin, se ka bo një punë jashtëzakonisht të mirë në klubin të unë, ka kriju një klim jashtëzakonisht të mirë këtu, si me futbolista, si me qytetarë, me neve antarë të kryesis, ka qenë një trajner shumë korrekt, përshka unë e falenderoj publikisht në amën të kryesis, të këpërvejzoj, se jem do shumë mirë me ta, edhe jem do shumë misesh, ka më ka bu përshtypje mas shumë të edhe ditën kur u përshëndet, kemë shku të elektorë, me antarë të kryesisë, me krye trajnerin, edhe është përshëndet që është masë mire. Masë mire. Edhe pse ndoshta nuk e kemë dashë nga këta ndodhë që në mes kampionatit përshëndetme, mirë po futbolli është kështu. Sporti është ashtu, profesioni trajnerit është në një... Më gjithatë, mund thuhet se... E thati, jeni këni qëtë knaqër me punën që ka bërë Argjend Beçili në klubin futbolistik Ferizaj. Mirë po, interesant edhe fati ka munguar. Në ndeshje, Ferizaj ka 6 barazime, 2 humbje dhe vetëm një fitore. Që do tëtë ato barazime të kanë qenë pikrish që kanë përruar në këtë situatë klubin futbolistik Ferizaj? Po, pa dëshem, se unë ku marrë shtu si në ndeshje, në piki kemë. Nuk e ma shumë. Mi po tash me morë një analizë të futbolit, unë mendaj se jemi dikon minus ndoshta 4 pike. Nuk e ma shumë. Ndaj Liris edhe ndaj Drenicës. Këto dy barazimit kanë qenë fatale mund të qojë. Edhe unë mendaj ashto,
Por ndryshe tash, duke pos për arsysht, e thash pak marat që me Veroniklin ndoshta ta kemë cudë dhe bogër, se ka qenë rezultat 4-0. 20 minutat e fundit. Edhe aja nuk më ka pëlqy, por ndryshe këtë tjerat, tash me këtë trepë që në fund tabeles ka qenë ndeshje ka ndiku edhe refert. Edhepse ishin të huaj. Edhepse ishin të huaj, po në rezultat ka ndiku direkt refert. Unë nuk e tham që e kanë bu me qëllëm. Mirë po me qëllëm, apo pa qëllëm, ne jemi të mtu për dy pikë, se kemi të varas. Edhe, se di, është kesh në dërsta, po si ku ferizojt tja këtën fotin, foti shpinën. Mu ashtu po më duket, se tash me drenicën, tash ta morë me të analizojmë, komplet lojen ka qenë posedimi të upën ka una. Jo, në komplet e kemi kontrolu lojen, mirë po tash më do dhe aja në futbol, edhe një gullë e merë, gullë fletë. Një gollë është 3 pikë. Me gjitha të, edhe për kundër gjitha këtyre, ndeshet e cilat kanë betur, Ferizaj nuk është në pozitë palakmushme. Pikrisht, dy ndeshet e radhës do t'jemë, apo tri ndeshet e radhës mund t'jemë edhe vendimtare. Mund t'jemë në derin e fund, mirë po këto tri që takonim me konkurent direkt. Nëse rinjë të shënë një fitore, në rast të një fitore, në kundër Liris në prezident, atër do të barazoni me pikë me Lirin. Pastaj do të uthoni për në Gjilan në Madridin dhe do të vjetë Trepça, e cila është kandidati direkt. Këto tri ndeshje do t'jenë shumë dhe më thënë se për klubin futbolistik Ferizaj. Po, tash, në Superligë, gjithë ndeshje është bo derbi, edhe gjithë ndeshje e ka rëndësinë e vetë, nuk është se ekipet janë dëpta këtu në Superligë, dalimin mes ekipet më shumë i vogël, nuk të në tash, edhe Ferizaj, tash, merë me vanë, në në Trepçën, 8-9 shkujmë, aja pretendën, edhe është, momentalisht, shumë ofër është që të bëhet kampion, edhe tash ti ke marrë pikë. Kështu që drita, për shembull, drita nuk është për menon që muze, drita shkon në Veronikë, merë pikë, me Prishtinën merë pikë. Kështu që ne jem pregatitur, jem motivum, mirë po lojës nuk i djetë. Pas të largimit të kryetrenerit Arxhem Beçiri, keni marrë ndonjë vendim se kush do ta zëvendësoj? Pasi është interesant që është trajneri i tretë që largohet nga klubi në këtë kampionat. E nisi Superligën, e nisi me Agnon Selmanin, më pas erdhë Arsim Abazi, mas Arsim Abazi të është Arxhem Beçiri, që li edhe kë u largua nga klubi futbollistik Ferizaj. Realisht jemi në bisedime, jemi në kontakt me dy, tre trajnerë realisht këtu të Kosovës, jemi bisedime me ta, mi e për këtë ndeshjen e por kemi ndodhë që ta udhëhecin dhe trajnerat. Bashkëpunim me drejturin e... Pra, gjenë Sirceni zë bashku dhe të udhëhecin me Borim Qerkinin dhe jetan bislimin. Kjo është zyrtare që këta dhe të udhëhecin ndeshjen me Lirin. Po në rast se do të arrinë do një rezultat pozitiv, do të vazhdojnë ndoshta me këtë përbërja, po... Po tash të shumë, se tash edhe marveshjet me jemi me një ku mjaft vështirë, se është tash ka mbetën dikon edhe 5 javë apo 6 javë, i kemi 7 gjera që do të zhvillohen, tash edhe gjendja që është momentale është një rrezik edhe për trenerat, se tash nuk është se zakonisht trenerat kur e morën një klub edhe sjellin disa lojtarë që i preferojnë ata që mendojnë që me ta do të kenë sukses, tash nuk e kanë këtë mundësi, se është në fund edhe Ferizaj është në fund tabeles, unë nuk tham që ndoshta, jo ndoshta, po unë mendoj se na do të ikim i barazhit, prapë se ka mjaft janë dikun 21 pikë në tavolinë, shka që unë mendoj që Ferizaj ka me ikë barazhit prapë, se ka ku për me ikë barazhit, po puna e trajnerit është në varet me sukses. Edhe tash, janë dyonte me daljes, nëse e merë Ferizajnë këtë gjendje edhe e ikë barazhit, i një trajner shumë i sukseshëm. Mirë, po nëse dështën, prapë, është thikë me dytiha. Me gjithë atë, është moment i që ndoshta të jetë një trajner i cili ka punuar me klubin dhe i një mentalitetin lejtarve, pa doshtë paragjikujnë pikrisht dy trenerët Agnon Selmani dhe Arsim Abazi, ata të cilët njuhin shumicën e futbolistëve që janë në klub. Do të ishte mirë që tjetë i Ferizajt, me qenë se ka njuhë të dytë, edhe Zotë Selmani, edhe Zotë Abazi ka njuhë, e njuhin ekipen shumë mirë, i njuhin kualitetit e lojtarëve, edhe e dinë se shka konë klub. Do të ishte mirë që tjenë këta dy njone, për nuk përjashtë të mundësia që tjetë edhe dikush nga jashtë.
Mund të dikush të ngjesh. Mund të. Qëllimi primor është që të shpëton klubi nga rënja nga liga, më pas nuk është ndoshta dash me rëndësi se kush do të jetë kryetrener. Patyshem, me rëndësi është që Ferizoi të ecë përpara. Është shkruar edhe në për media, është flitet edhe në për qytetin e Ferizajt se edhe disa anëtarë të kryesisë të cilët erdhën si përforcim janë larguar nga klubi. Qëndron e vërtet kjo? Po, këtu bëhet fjalë për 4 anëtarë të kryesisë. Ata në këtë gjysë kampionat janar, du kanë bashku kryesisë, kanë ndimu, unë i falenderoj për bashkëpunimin që kemë pasur tash. Kanë mendu pas lojës me Trepçen, kanë mendu që s'po mujnë me vazhdu, kështu që është zgjedhje e tyre, unë nuk mund të flasë për ata, ata ka qenë i bashkëpunimi mirë, edhe me ta, kemë punu mirë, kanë siguru mjete edhe për klubin, shka që se unë duhet të jemi sinqertë edhe për publikun, kanë punu, unë për vetë jam do i knoqën edhe me ta, kanë orë, kanë afru dorheqen, kitë nërmulle, për mu është krejtë nërmulle. Me të atë mund thuët se edhe për kunder largimit atyre antarëve të kryesisë dhe pas shkuqës kontratës me Arxhan Beqirin, mund thuët që klubi futbolistik Ferizaj prapo është stabil, nuk ka krizë në klubin futbolistik Ferizaj, si që po raportohet që Ferizaj tani po përbalët edhe me krizë të organizimit klubit, apo kështu kështu ka qenë edicionin ka gjuar dhe ka përkënduar si që? Unë nuk mendoj se ka krizë në klubin KFF Ferizaj, për të so organizimi jo e kemi pasitë në deshin me drenicën, organizimi ka qenë i mirë. Sa i përket financa, obligimit janë kryt gjitha, do t'i krymë edhe në tardhëmën. Nuk do t'ket të loshe, mirë po t'ash gjdo punë kërë ndodhë dhe shka zbejhën dhe shta pak, mirë po ju e dini që edicionin e stinorin e kalumun e ku mu dhejshën dhe shta me 5 apo 6 antarët kryesis t'ash dijim dikun 10 apo 11, so kem bitë. Nuk mendoj se është, këmë ditë, farë të loshe. Mirë, për ndoshta nuk ishë qenë ndosh në dohë dhejre në fond të kampionatit. Nuk o konë momenti ndoshta që të? Nuk o konë momenti këtë ndohë, mirë, po ajo është zhjede tyre. Nuk është që është në vorë prej neve. Ne ju këmë ofru bashkëpunim se cilit. Shtu që është zhjede tyre. Pra, në gjirën e radhës të djelin në Prizren, po dihet që do t'jenë të dy ndimësit me drejtorin sportiv që do t'a vëdheqin klubin. Një problem tjetër që është shfaqur të klubi futbolistik Feriza janë edhe lëndimet. Kemi Lavdrim Skenderin, që dhe është i lënduar, ka disa javë, Muabi Bushi në pardje është lënduar në stërvitje dhe do të mungojnë, si pa gjitha gjasa, informatat që kemi, do të mungojnë. Malish Veluri gjithashtu ka qenë i lënduar, është në pikpyti se do të jetë i gatshma apo ju. Janë edhe këto probleme shtesë që rëndojnë klubin futbolistik Ferizaj? Po, shqetësimi më e madhë që është për klubin KFF Ferizaj është se lëndimi të rejtarve. Unë nuk mendoj se këtë tjertë nuk mundron i vetë me në klub që ka nuk mundron të janë lejtarët. Edhe pse realisht ta shikim dy mes fushurët ofanzëv të dy mes fushurët janë të lëndu. Edhe Boba në gjithashtu? Boba është në gjendje të mirë, nuk është në gjendje të keqe, është duke stërvit, është stabil. Mirë po të Maliqe dhe të Bushi, këtu është pak një handicap, mirë po unë së kam informacion, Maliqe sëtë dhe të këthejët në stërvitje edhe mendoj se dhe tjetë i gache. Mirë po Bushi në lojnë me lirin, unë është pak problem, dërsa me dritën dhe të këthejët. Dhe të këthejët. Që do të të që... Se përket Bubi ati Lavdrim Skenderit, dhe ajë nuk është shumë të loshë, se ka lejtarë që mund të pluin në pozitin e tijë. Po, mund të thuhet që klubi futbolistik Ferizaj është stabil dhe nuk ka vend për shqetësime asë nga tifozët, asë nga të gjithë të tjerët. Jo, absolut. Në në gjendje më të kiqim komës të nërën e kalumë, dështë, nuk e kemë posë këtë fond të lejtarë që e kemë sëtë, asë nuk e kemë posë këtë komoditet që e kemë sëtë. Na nuk mund të thejmë që është në klubin krizë, pa morë parasysh se kryetrajnerët, apo ndështë edhe kryesit mund ndrohen, mirë për klubin Ferizaj dhe të vazhdo në rrugën e vetë. Ashtë lukë me traditë? Ashtë me traditë, ndështë edhe unë si kryetarë nuk do të jemë në tardhëmën, mirë po klubit do të funksionaj. Edhe nuk është, tash ndështë edhe pak e dhemë shumë me tonë, nuk është kja meti pëse ndrohen njerës në klub.
e thash pak më herë që handicap ndoshta do të jetë lëndimi lojtarëve. Mirë, po sa i përket pjesës organizative, pjesës të kryesisë, shtabit teknik, kjo gjithkund çdo klub ndodh, edhe kështu edhe na, unë nuk mendoj se është ndonjë problem shumë i madh. Ndonjë shqetësim për qytetarët e Perëzojt. Ndoshta do të jetë momenti dhe do të rikthimi i fiturëve tash. Se Perëzoi din, tash edicionin e kaluam, sinjorin e kaluam në fund kampionatit, që nuk është mendu se do të marrëm pikë, na por 4 ndeshje kemi marrë 7 pikë. Që ka qenë një befasi për shumë. Një befasi për shumë për shikust, për qytetarët e Perëzoi. Mirë, si pas informatorëve që kemi, obligimet ndaj futbolistëve janë të kryer deri më tani edhe ndaj të gjithë të tjerëve të cilët janë të angazhuar në klubin futbolistik Perëzoi. Qëndron kjo? Po, kjo qëndron tash fatimirësisht edhe kontributët jim ti pagu të lejtarëve, gjithë shka është në regull, asë një obligim ndaj, asë një operatori nuk e kemi, po ashtu ndaj lejtarëve, këtu janë. Në këtë drejtim jam shumë komod. Edhe në ndeshët e radhës edhe në mujtë e radhës se dy mujtë se kam betur, më ndonin që do t'ja dini prapë? Si pas planifikimeve që i kemi, unë më ndaj se do t'ja dorë. Nuk do t'ketë problem? Nuk do t'ketë të loshe. Kjo e një fund, zoti Mustafa, klubi futbolistik Perëzoi, vitin e arshëm do t'garoj një Superligën e Kosovës. Po mërë për asyjsh, barajit apo ju mërë? Unë shpresoj se këtë Perëzoi do t'jetë në Superligë, nuk do t'ketë të loshe. Tash nuk e kemë komoditin të thumë që barajin e kemë sigurët, edhe pse të rejmë që është mrapa, mirë, po unë me dhej se na do t'ikim edhe barajit. Alo kemë shpresa që do t'ikim i barajit. Edhe për kundë, disa njerëz apo qytetarë që janë shumë skeptikë këta, mirë, po unë me dhej se na Perëzoi. Po, ju e njëni më mirë dhe situatën në cila atmosferën? E thatë pak më herët, se i tri ndishet e pora tash e përcaktuin në realisht. Atë do t'i ke Perëzoi barazhë, se tash jemi lirien e jemi 23 pik, lirien 26. Që do të barazhuni? Shka që nëse do të kemë fat, unë me ndesë edhe lirien do t'am pushtim. Se Perëzoi din baj luj më të mira jashtë se mrena. Zoti Mustafa, ne të falenderojmë shumë që keni gjetë kohë tjeni në studion e Televizion Liria, të falenderojmë për bashkëpunimin që kemi Televizion Liria dhe klubi futbolistik Perëzoi, do t'jemi në përkrajet klubit edhe shpresojme që prapë të takumin në këtë studio dhe të plasim për suksesit e klubit futbolistik Perëzoi. Falenderit edhe ju për efek, po bashkëpunimi është si gjithëherë, unë ju falenderoj juve për kontributin që bëjani për përkrajet, që bëjani klubit të Perëzoi, në erë falenderit. Dhe ju të shërej suksese djemëve në ndeshën kontër Lirisë. Të nërruar që kusë, kjo ishte intervista e ditës.